Mysafirët parakaluan në tapetin e kuq, përveç nikoqirëve, të cilët janë drejtuesit e RTK-s, të cilët dukeshin të emocionuar për këtë organizim të parin e këtij lloji, pati edhe shumë të ftuar që zunë vend në sallën e madhe të pallatit të rinis. Sala u mbush dhe gjithçka ishte gati. Fiks në orën 21, festivali hapi dyert e skenës madhështore, e cila do të mbetet në histori. Nënduar trukitjet e publikut, nisi festa e madhe, nata e parë e festivalit të këngës në RTK. Publikut në sallë dhe miliona shikuesve në Kosovë, Shqipëri, Maqedoni të Veriut e diaspor u dëshiruan mbrëmje të mirë, Adi Krasta e Besim Dina. Ata i nisën duke treguar për punën e bërë për këtë festival. Sala është rregulluar dhe ka qenë seriozisht e dëmtuar, 120 e ca kamiona me mbeturina kanë dalë që këtej. Pas kësaj pike artistike, konkurentët që prisnin në ethe për paraqitjen në skenë, u shfaqën një nga një para publikut. Përveç artistëve, pjesë e festivalit ishin figura të ndryshme që i dhanë përkraje këtij organizimi, i cili destinacion final synon Eurovisionin. Well done to Skumbin, all the management, all our friends at RTK. Do të jem avokati më i madh për pranimin e fituesit të festivalit të këngës në Kosovë së shpejti edhe në Eurovision. Festivali dhe puna në RTK u gërshetuan përmes figurave të ekranit të televizionit publik. Shumë mirë, faleminderit, shumë avangarde. Dhe siç është festivali i këngës me prekushe sport. Gjatë natës së parë, pati edhe këngëtar të tjerë që performuan jashtë konkurimit, duke bërë që nga publiku të marrin duart trokitje. E juria, me kryetare këngëtarën Alma Bektashi, kanë punë për të bërë për seleksionimin e 9 këngëve nga 18 sa konkuruan për natën e 3 finale. Me momente plot emocion, nata e pare festivalit u përmbyll për t'i lënë radhën debatit në post-festival. Ndërkohë, provat kanë vazhduar gjatë tërë ditës së sotme për natën e dytë të festivalit që fillon në orën 21 dhe transmetohet në RTK, RTSH e RTM. Edhe sonte pritën shumë surpriza. Të shtunën mbahet nata finale e festivalit të parë të këngës në RTK.